Të nderuar të rishikues, shumë javë në parë, kur Kujtim Gjuzi shkoi ditën e parë në Parlamentin Shqiptar, po dhe më përpara, kur ai u promovua si i tillë, më pas, ishte në studion time. Sot, Kujtim Gjuzi ka kërkuar me insistim të jetë këtu dhe ka mesazhe shumë të rëndësishme. Edhe pse jemi në një orë të vonë të natës, ne do të përpiqemi të përcjellim njerëzve, popullit, atë shqetësime që Kujtimi i sjell sot në studion e programit tim. Je kolonjar i rrezikshëm. Ju para 10 ditësh më thatë me njerëzit tuaj që do të jesh në studio të hënën sa herë të kesh. Por, jo sa herë të kesh, jam po ka patur ka qenë kohë ngarkuar. Lutem, patjetër që kanë qenë ngarkuar. Meqense ju më thatë që do të jesh, patjetër që do të jem, nëse më thuaj një gjë, unë do ta zbatoj, sidomos kur jemi bekashe. Mbaroj pjesën e parë, në pjesën e dytë jam i gatshëm për të gjitha pyetjet dhe çfarë si pyetja e parë është kjo. Si njeriu njeriut, ë? Që tani je deputet, je të gjitha ke fuqit të tjera të mëdha, të gjithë që i vinë njeriu dhe e mbërthejnë në këto kohë, po dhe si njeriu njeriut, halli math e ka zënë këtë vend. Dhe në mes asë një halë nuk ka. Ti je në një vend, asë një halë nuk ka. Kë mund të zgjidhesh, mendoj unë. Asë një halë nuk ka, Republika e Shqipërisë është aty, parlamenti është aty, ata që janë të palikshëm, që ishin të palikshëm me datën 8/6/2017 dhe e kam fjalën këtu për presidentin e Republikës, ishte në palishmëri, ndërhyre në fushatën zgjedhore, keni sinkrona tuaj në Berat, kur Partia Konservatore e dërgoi me kërkesë padinë gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese u mbajt peng nga Partia Socialiste e Edi Ramës, e ndihmuar në momentet caktuara nga avokat Lulzim Basha dhe nuk u ngrit gjykata kushtetuese, nuk u ngrit reforma drejtësi, nuk u ngrit SPAK, nuk u ngrit zyra hetimit, të gjitha këto janë një bashkëveprim ekselent midis Edi Ramës dhe Lulzim Bashës. Meqense Lulzim Basha zgjodhi duke ushtruar presion edhe mbi doktor Berishën, i cili i urojmë shërim të shpejtë, meqense është në vijë në momentin, po është i paqepshëm, është një klinikë speciale në Vjenë, po deshë ju them edhe klinikën se nëse doni, por nuk do të ishte mirë. Ju urojmë doktor Berishës bacës, siç kam qefti them unë, shërim të shpejtë, vi këtu dhe të vendosen. I vetmi njeri që mund të rikthej vendin në qetësi quhet Sali Berisha. Ti mendon që Saliu është absolutisht është pa qejf, le t'i urojmë shërim të shpejtë. Dvi. E zëm se u shërua brenda një muaji, se edhe unë atë uroj. Ti mendon që e zgjidh ky? Absolutisht po. Këtu. Po, absolutisht si e zgjidh ti ky? Edi Rama ka frikë vetëm një njeri në Shqipëri. Ai është Baca. Sali Berisha. Nuk ka frikë njëri tjetër. Lul Bashën jo thotë. As se vend në refen e fare. Po këti lirë metën. Shikoj, Ilir Meta është në palishmëri në dy variante. Variantin e parë jo thash zyrtar, varianti i dytë është nuk mund të bësh dekretim dhe pastaj të bësh çedim edhe të bësh çdekretim, se kjo e fut në kolaps vendin dhe aq më keq tani që kërkon një datë tjetër për datën 15 si ishte ditëlindja e 21 tetor. Doktor Berisha ka lindur, meqense duhet ta din shikuesit, ka lindur në muajin e Gaforrës dhe ka lindur aty nga data në linjën time 7 korrik të vitit si mirë këto. Të po ta mësojun. Po e paskadruar doktori se ai në tetor e bën. Tani vet ai e feston tetor. Tani është ai ka lindur në kohën e Gaforrës. Është në 15 ditë që ishin e parë të korrikut doktor Berisha. Gaforrja data për mbledh kështu. Hapen duhet të jetë data noshta 8-9 duhet të jetë data. Hapen 9 korrik thua ti. Jo, Gaforrja është nga data 20 deri me 21 korrik. 20 e vazhdon një muaj. Por është në atë datë zyrtare. Se kur e feston, çdo njeri ka drejt ta festojë. Ai e feston edhe po dojnë. Por meqense ka qenë situatë lufte kur ka lindur doktor Berisha, mund të jetë regjistruar më herët, më vonë. Kjo është çështje tjetër. Tani kujtim më një tjetër, unë të kam thirrur ti u thuash. Të situatë zjarri e ndalon vetëm një njeri ai quhet Sali Berisha. Inshallah shkon të vjen. E ndalon thotë. Po më falë zoti Rakibi, është Sali Berisha që merr letrat dhe i dërgon përveç se fut vendin NATO. Liron vizat për shqiptarët dhe merr dokumentin dhe ja dërgon presidencës çeke dhe thotë ju do të pranoni Shqipërinë BE me letra të paktën se unë jam kryeministri dhe ky është kryeministri i përgjegjshëm. Më gjej një kryeminist tjetër nga 33 lutem që ka bërë këtë lloj akordance për shtetin shqiptar, që ka siguruar shtetin shqiptar si anëtar i NATO-s, si lëvizje të lirë shqiptarëve në BE, ndërkohë që Rama thot tani nuk do të lej këto, nuk do të lej ato të dalin, por do të kemi kohë për pyetjet e tjera që ju keni të gatshme.
Tani çështjen e kësaj qeverisë tranzitore. Ke një mendim ti, ke një ide sikur do ket qeveri tranzitore? Un mendoj që do të ket, sepse zgjedhjet tashmë janë bër nuk duhet ta përdor atë lën. Tani mua ma dërguan këtë dhe thonë në ditëlindja e Sali Berishës 15 tetor 1944. Po le të shkojmë të futen atje tek ndërsa Rama ka lindur më 4 korrik. Po Lera Rama ai ky mos e ka ndryshuar se ja djo. Rama e ka me festën e shëmbas. Me që është festa e Amerikës, ha. Mos e ka ndryshuar ky e ka sjellë te Amerika. Mos ka datë tjetër te këtu? Nuk jam i sigurt, por Rama asnjëherë thotë që kam lindur në Durrës. Duhet ta thotë këtë. Pse në Durrës ka lindur ve? Kështu thon letrat. Disa ai është edhe tifozi shumë ekipeve të gjitha dhe mund të ketë lindur edhe të ketë disa ditëlindje, nuk ka rëndësi. Tashmë ai lojtar basketbolli ka qenë, meqense nuk lejoheshin shitjet në atë kohë. Tani këtë krizë të madhe më jep, u jep shqiptarëve një shpresë si zgjidhet. E para përveç Saliut që e ndryshon Saliut atje. E para e thash që është një zgjidhje për tensionin. E dyta, çdo shqiptar që na shef sonte të marr fletën e votimit, të njohë Republikën e Shqipërisë, të shkojë jo për të zgjedhur, se nuk ka çfarë të zgjedhë, se ka lënë Partia Demokratike këtë. Nuk e kanë lënë edhe ne tjerët, se jemi intimidu, nuk kemi dashur të vëmë ne tani kandidatë dhe themi tashti që ja i vëmë dhe ne kandidatët, se do t'i bënin parshillik Partisë Demokratike. Të shkojnë dhe të marrin stirolapsin dhe të vendosin një kryq. Ja dhe kryqi. Në fletë të dëmtojnë fletën e votimit. Dhe ai sa flet votimi ka të dëmtuara, aq është fitorja e opozitës. E opozitës. Opozita këto dy ditë nuk duhet thot mos shkoni në qendrën e votimit. Pra të vete të prish fletët. Të shkoj dhe të dëmtoj fletët. Nëse... Po si kur Edi Rama i po bën ato kuti, jo një minut. Po, i vjen. I ndron ato kuti, i merë policia. Se tani më shkruan njeri mojë që edhe OSB-ja, lajmë shumë i sigur të ka marë punojnës të ministrive, si ekspert. Eksperti do si kontrollojnë të ministrive të Edi Ramës. Shiko, edhe njerëz zoti Rakipi. Ne e dim shumë mirë dhe Partia Kombëtare Konservatore, subjekti i parë politik që me datën 26 në zyrën e avokat Lulzim Bashës, ka thënë, janë vjedhur 24 mandate, po nderikisht, nuk ishim të sigurt. Po nderikisht, ja kam thënë zyrë, zotit Basha, ka qenë ora 12:30 minuta, pas një pritje... Kur janë vjedhur këto, se si ku të janë vjedhur mandatet e 2017-ës, janë vjedhur 24 mandate. Partisë Demokratike? Po, partisë gjithë opozitës, Basha. Dhe më të gjithë opozitës, dhe unë i tash... Edi Rama i ka vjedhur 24 mandate? Po, i ka vjedhur intimiduar, blerë në burim. Për ata që... Në burim, do më thënë, vjedhje votat direkt. Ja si është, vjedhje në burim, slovë, ju themi në slovë, është votim i djathtë komplet qëndra administrativa apo komuna më pashme. Kanë shku në orë të vonat natës dhe kanë thënë, na jep një kartat 200.000 lek. Disa demokratë nuk i kanë dhënë kartat. Mirë për ka pas njerës i kanë pas njerës në punë. Dhe i kanë thënë, ju s'jep një kartat po, nesë njerës e tu e në shkarkuar dorinë pa bukë. Atëherë, kjo quhet blerje në burim për ne që jemi ekonomistë. Është blerje në burim. A keni raste unë t'jap emrat, po ai ka zonjën punë, ai person që më ka thonë, dhe unë s'mundet dot të nxjerr emrin e personit, se e kam të gatshëm emrin e personit, do t'ja them mbrapa pasi të mbaroj ky bisedim së bashku. Pra kjo quhet blerje në burim. Partia Socialiste, Partia e Punës, Partia Kriminale Komuniste, si që thatë ju, në gjithë ato që paracitet për parës se unë të hyja në studio, ka blerë zgjedhjet, ka vjedhur zgjedhjet, ka kriminalizuar zgjedhjet, ka vrarë njerëzit, ka vrarë zgjedhjet. Edi Rama nuk duhet i vrasi zgjedhjet. Unë i kam bërë ftesë herë pas herë dhe kam edhe një sëmëso këtu të Edi Ramës, tash mos me zgjedhjet, e kam të do të tregojnë mbrapa. Mbrapa duhet i tani, se gjithmonë mbrapa. Tregojnë ajo më kujtim. Ti je njëri publik, ozë? Edhe një, me që jam njëri publik, unë për them brëndin. Brëndin, thuj. Orë gjusë, thot, zgjedhjet do t'i bëj me datën 30. I thash, orë Rame, nuk e kolonel Gaddafi. Mos. Mos i vete. Po mos me se e kena dhondër në kruj, drejqe, dhe du t'a ruj pak. Si në kruj, pse gruja ti nga kruja? Po pëse se di që është krutane më origin zonja. Po pa tjetër. Po pëse zvesh më qitjane? E ke pa me qitjane më? Po në kruj nuk veshin qitjane, apo ja? Po nuk i veshin burrat qitjane në kruj. Gratë i veshin. Se veshin brekushe prej leshi në kruj. Gratë në këtë zonë veshin brekushe prej leshi? Jo, burrat i veshin brekushe. Burrat, po gratë?
Grati veshin ndonjëherë citianët, ndonjëherë, jo gjithmonë, pjesa e malësisë. Okay, nuk vesh citianë me çka mbaron. Po tash ja, është zonjë moderne. Tash jena në shekullin e 21, shekullin e 21, ka ndryshuar dhe këto. Ka ndryshuar. Kështu që tani ndonjëherë ty hulet të vjen të hulet afër këtu tavolan balla, edhe kjo Elisa Spiropali, çbiseton me këta se. Po, meqense ne kishim bërë. Kjo unë shuaj që njeriu më rëndësishëm aty, pavarësisht nga emërimet që kanë rënë këtë vajzë në azemi dhe kështu, aty ti je zotëri. E para të vinë këta. Njeriu më rëndësishëm, nëse do më lejosh zoti Rakibi, njeriu më rëndësishëm aty është nën kryetari i kuvendit për opozitën Muslim Rizi. Muslimi se thash Lefteri. Po patjetër. Muslimi po. E para, e dyta unë do të kem respekt. Unë do ta thres Muslimin në një nga ato për të vrarët që kanë fis. 6 vrarë. Se unë kam 1, ai ka 6. Pra është më e rëndësishme se unë në mënyrë absolute, nuk diskutohet. E dyta, vajza e heroit demokracisë, Azemajdari shumë herë më rëndësishme se sa unë. Po pse është më rëndësishme? Pse, e para është zonjë, e para. E para zonjë që është e më rëndësishme. Dhe e dyta është mandati drejt për drejt i Partisë Demokratike. Nëse mandati që kam unë është i Partisë Demokratike, po në firmatim me Partin Kombëtare Konservatore Albania, pra ka një ekuidistancë në këtë koncept, pra s'mund të jemi më i rëndësishmi aty. Por, unë jam një zëjë fort i opozitës brënda dhe si që këni parë ju, në rastet veçanta, kryeministri e dini ju që mungoj një tre herë për para se s'kishte siguri, se mendonte që do të gjuhem me Nejkov me Baltë, sa i e ka heqë dhe shprejnë që opozita gjuhen Baltë, nuk e përdorë më shumë të një. Kishte hallë se më zvizën e tani ky pse thotë ty ju pyetët për Spiropalin edhe për Tauland Ball. Po. Ata kapen në një pikë. Ata thanë kështu, ne duam të vendosim në pikën numër 1 kërkesën pa di të Partisë Kombëtare Konservatore Albania, e cila gjendet në protokollin e gjykatës kushtetuese për çmontimin e Ilir Metës. Unë i thash që nuk ka asnjë lloj problemi dhe prandaj ul Tauland Ball a ditë dhe sisha vetëm isha me Artur Roshin. Aty isha me Salamien i Qerin dhe isha edhe me zotin Besnik Troplini. Pra ishim 4 deputet të opozitës së re në parlament, ishim në pushimin ton dhe zoti Balla erdhe dhe tha, zoti Gjuzi duhet ulem këtu. A mundet të ashti njëri që e funksionon me të drejtë zakonore duke respektuar ligjin, ti thot dikuj, edhe hasmit nuk e them ashtu. Nëse më ka ardhur në tavolinë dikur i kam thënë. Tani opozita e re tani roli i saj i opozitës së re. Roli i opozitës së re në këtë moment nuk është shumë i konsoliduar sepse tentakula të Partisë Socialiste kërkojnë ta kontrollojnë edhe brenda nesh, prandaj në herë ka çedim të votës. Kur ka qenë Partia Demokratike brenda ka pas çedim me 3 deri në 4 vota, kanë lëvizë edhe në momente të sigurta, shumë të rëndësishme. Te ne lëvizin 7 deri në 8, nuk lëvizin më shumë. Kjo s'do të thotë se në momentet të caktuara, kur ne shohim që vota është për një çështje sensibile, qytetare, civile, edhe unë kam dhënë vot pra. Tani i fiton Edi Rama 61 bashki. Nuk ka shansë. Nëse Edi Rama do të marë 61 bashki, 34 nga këto nuk kanë kandidat për ballë. I bie që Edi Rama ka më pak se gjysmën e bashkisë. Lutem ta mbaroj. Edhe sikur tre veta ligji thotë edhe sikur tre veta shkojnë aty, po jo po. Unë jo ligjin tani. A të lutem ta mbaroj. Edhe unë jam ligjvënës dhe e njoh shumë mirë ligjin. Ligjvënës po më po. Nëse Edi Rama do të marri 34 bashkit në të cilat nuk ka përballje. Edi Rama do të përgjigjet për këtë në drejtsinë shqiptare dhe qelitë e ftohta janë bërë gati në Shkodër e janë të ftohta ndimër e të nxehta në verë. Nuk e di, nuk jam merr mendja, ma merr mendja mu, që Edi Rama të mori 61 bashki, ja, edhe në burim pranë Edi Ramës do të kemi edhe Sani, një lajm tjetër që nëse ai do të largohet qetë edhe mund të shkojë të bëhet president se kështu thonë. Nalt madhni pse thot këtu tani? Po thot nalt madhni ai se ndonjëherë i themin ai gjodha ai e bën. Këtë të zgjedhjeve nuk e bëri. Thon tani, un kur nuk e besoj. Ma thon. Thon të njëjtë të gjithë që ty edhe të kanë dhënë një lek këta. Unë lek? Po, sidomos për këtë votimin. Fytyrën e kujtim gjuzit Ylli Rakipi. Jo, jo, un nuk kam dyshim ti nuk ke marr për mua. Fytyrën e kujtim gjuzit. E di si tha i ditë erdhi Tauland Ball aty tha
kujtë e kytë celulari nuk është original. E di që i thash? Po, po si original, kur të zgjidhet Edi Rama presidenti, thashun, ti do të mjavesh mu 5 darka rreshtë, se jemi veti 5 të këtu. Kurse unë ty do t'ja 55, sa numri agitacione propagandë, e diti. Po kytë celulari shtrenë duhet? Po shtrenë, është, po, është durat e veçantë, se është kuqezi, a shive si është kuqezi dhe me teket dhe verë. Duhet sigur gatuar engas për ty. Po engas është, por si e veçantë. Tani të kthemi te kriza. Pra, ju e konsideroni që kemi krizë? Pa tjetër që ka. Dhe si zgjidhet? As nuk diskutohet që ka. Ri Edi Rama në pushtet. Kriza zgjidhet e thash, edhe një herë tjetër. Shkojnë, dalin gjithë votuesit. Po. Kryq. Nuk ka shans të manipulojë të gjitha zgjedhjet e Edi Rama. Nuk ka shans, sepse do të krijojë hapësirën e ikjes quhet. Hapësirë ikje. Edi Rama është në ikje tani. Por deri tani ti jemi sigurt, përveç një çare koke të një protestuesi atje që ka derdhur gjak edhe atje, është derdhur gjak, i derdhur gjak në bulevardin qendror, nuk ka të vrarë në gjithë protestat e opozitës. Ndërkohë që kanë ndejt qeveri në këmb edhe kur ka pas të vrarë. Kanë ndejt edhe qeveria e Gramoz Ruçit në këmb me si dy prill. Si partilani me këta të uajt, keni kryer takime? Po, të ashti ju e vutre që ishin disa të huaj që s'kishin qenë najherë tek zyrat e bashës edhe ata vajten edhe qetsuan bashën. Ju kini biseduar me këta të huaj, po thëmë? Edhe njerë, ne kemi Akademin Konservatore, doktor Enrico Ceko bisedon shumë. Me... Roland Saqia, profesor doktor i shkencave, është në këto moment. Me ambasadat. Edhe njerë, po këte po të shpegoj. Po me cilat konkretizën? Po të shpegoj, zotë Rakibit, lutem, më lejo të shpegoj, am pyte. Mos bë pytje ambigue. Duke i mbi vendosit. A pra, atër, profesor doktor Lanca Aqia është niset në udhtim në mëngjes drejtë Kanadas për të marrë atje një takim me drejtuesit konservator atje. Dhe doktor Enrico Ceko, jo e dini shumë një që ka ne 3 javë në Londër. Ku do shkoj doktor Ceko të njës? Ka ne 3 javë në Londër. Londër, 3 javë. Besoj e kuptonë. Ka marrë takime aty. Po normale. Me njërës të nësit. Edhe këshilimi jonë është me ta këshu. Nuk mund të temi përgjithshëm, me Amerikën, se exageroj. Me Amerikanët për momentin nuk kemi pas kontakte drejt për drejta, ka rreth 2 muaj e ca, që kur kam qenë herën e fundit në studio te kjo. Nuk keni nuk kemi pas. Me këto personazhe. Nuk kemi pas, se me sa duket është niveli i dytë ambasada dhe po të vini re është ambasadori britanik i cili është më i fokusuar në këtë moment. Këtë çështje dhe kjo njeriu amerikan tani është numri 2 dhe nuk është numri 2 dhe normal që nuk kam. Ju e dini çdo tot numri 2 nuk ka fuqinë vendi Marsit. Nuk kam rënë si të posaçme thotë. Se më thonë që ndërkombëtarët kanë ndryrë në këtë proces. Ndërkombëtarët ju i shifni që amerikanët duan me çdo kusht që data e zgjedhjeve 30 qershor të mos lëviz. Të mos lëviz. Që do të thotë shkon votim, dëmto fletën e votimit me kryq dhe mbaron. Nëse kryqi është më shumë se sa ai që do të zgjidhet, si, ka fitu ai? Jo, s'ka fitu. Ka humbër. Se nuk mundet dot një vrasës si tani, Erjon Velia, për shembull, vit marrë Tiranë ky gjaksori që ka vrarë. Tani të gjitha gjërat në mund të shkoj tani, se ti thua që nuk do të shkoj kështu. Dakor, më dakor, e mendojmë dhe kështu që por ne mendojmë tani që kjo po ky proces po shkon drejt marrjes së gjeshë një bashkive nga Rama. Nuk ka shans, ja do ta shihni që mund të ketë një lëvizje tjetër. Lëvizja tjetër do të jetë 34 bashkit do të jenë nul. Do të jetë nul, do t'i pranoj dhe Rama që do jetë nul, si pasojë e presionin ndërkombëtar. Këtë po ja them me garanci plot. Po nga keni marrë këtë? Po tash ti, unë ta thash, dy profesor doktor shkencash që marrin kontakt me ndërkombëtar, tash e s'mund të them më shumë se kaq, s'm lejohet. Në një tjetër, se vetë më morë dhe më the që duhet të... Jo, më kishe marrë për para vetë. Jo, unë të kishe marrë për të enën, për të enën, për të... Gjërat e tjera janë që Presidenti i Republikës përsëri vazhdoi të them, do të ishte mirë të dorëhiqej, të krijonte vakant, që të thotë vendi që të vijë qeveria akademike. Tani pora ky Ilir Meta kë mendon? Jo pora, i ka ra. Një president nga opozita e re për shkakun. Opozita e re nuk ka president. Jo se ai mund ta zgjedh nga opozita Edi Rama. Nuk ka opozita. Në mënyrë që mos duket mos ka gjithë fushë. Mund të ketë kandidaturë të propozuar, po ier unë nuk jam. Kështu që se aty e kemë rakti. Atëherë po kush mendon që është nga këta të opozitës? Po ka njerëz jashtë. Po, që e plotësojnë kriteret për të qenë... Profesor doktor Roland Saqia shumë mirë do ishte. Roland Saqia? Katolikës, po. Si nuk po më kujtohet. Jo, në opozit që është deputet. Që është deputet. Po pse duhet jetë deputet pa tjetër? Pse? E, po tani ti do të zgjedh presidentin këshu nga... Roland Saqia, thore. Po. Tjetër? Po, edhe vajza doktorit e mirë është, jurist është. Vajza doktor Berishës? Po si?
një zonjë atje që tani në datën e kujtim në datën e 30 ti do vesh të votosh? Patjetër. Do të shkoj, votoj, patjetër, dhe do votoj, flet në votimet, ja, t'ja tregoj kamerave, kryq. Flet në votimet, i bëj ftesë gjithë shqiptarve, të dalin, të njohin Republikën e Shqipërisë, ndryshe bie shteti, nëse digjen qendra votimi. Po nuk thua që ti t'i heqësh kryqin Rim Velis, mos po thua një gjithë gabuar. A i s'ka shansë t'i jetë kryetari bashkisë, këtu do jemi. Këtu do jemi, zotë Rakipi. Mase ka shansë të rime Ilir Meta. Në më thëmë ti je i sigur që nuk zhidhet... Si që po bisedojmë sonde. Erion Velia nuk do tjetë. Plusi ka kërku në një grupë afër ti që tjetë dhe kryeministri tranzitor. Ke prasysh njëri i pashkolluar. Erion Velia? Po, i pashkolluar, se umësum të tani. Diplomën e ke marrë e në Britani. Qërën diplomën? Bëtova unë diplomën. Ku, s'kemi parë që? E dhe master. Po e ka marrë, që marrë, me që e ka marrë? Konfirmim për universitetet. Ka marrë master, të themon që master i ka, për drejtim buldozerësh dhe pastrim rrugësh, po si e ka atë? Po ja, bre. Ato e ka. Tani unë për të japë kështu, nëse se është kështu si them unë, atëre, unë me përgjësi morale për atë që ka. Nëse vendi kalon në një gjendje si përpjekje gjysëm lufte kështu? Gjysëm lufte, në Tiranë nuk zbret dot lufta, në Tiranë e nuk zbret dot lufta. Më dhe në të jere atë kështu? Jo, nuk është qështë se jam rahat, po ju keni parë që unë kam shëtitur gjithë Shqiprinë. Ju e parë që vajta në Moglicë atje, edhe të pashë qedimin e digës atje, që merë beton dhe nuk ndalon betoni se ka problem diga. A e thash këtë? A dola në burgun e sigurisë lartë në Fushkruj? A ka ndalë në tregë? Kjo uniformin që ke veshur tani e këtë rejo, po... Unë mendoj se është si e ju, aja. Më thatë kujtim, duat vini me veshje serioze, besoj se ju a kam plëtsuar. A është uniforme rejtë që përdojnë një parlament? Të lutem, më thatë, të duat me veshje serioze. Po, pa të veshje serioze sportive? Po, ja, sigurisht. Se unë kam dhe veshje sportive, atë veshje tjetër. Po, më thatë, të duat me veshje serioze. Do me thëmë, në kjo krizë, të ati zhide duke shkuar të gjithë në votime? Po, është një pikë. Opozita e re do shkoj e gjitha? Në lidhe me opozitën e re, si që thash, ka diversion, dhe akoma nuk është ngritur grupi, nuk është ngritur, le të shpresojmë që do të ngrihet edhe grupi tjetër, se njëri është bërë gati që drejton Adriatik Alimadhi, pritet që të ngrihet edhe grupi tjetër. Një grup është edhe grupi që ka qenë në listat e partisë së presidentit, pra bën 4 grupe të opozitës. Një partisë demokratike, afër fare, më thotë me mbrema ylli, po unë të pyet aty, pyet i kujtimin ku gjen këto kostume. Kush ja ka dhenë se i s'ka patur do njërë kostum? Mos ja ka dhenë e dirama, thotë. Po, me që i thotë ashtu, këj kostumi është 10 vjeqarë, po unë i ruaj. Shikoj, është pak më i zbardur se sa që duhet jeti, thuaj zonjës, po me sa duket nuk e ka vëmën e mirë, ose nuk shikon mirë në ekran. E, ka shikon nga bime. Atere, në një gjithë tjetër... Nuk kam që të them tjetër, ju them atyre që... Popullit, që të shkojë. Opozita e re, si pas te do shkojë e gjitha, të votoj... Opozita e re, ashtu si që ruajti Republikën duke vajtur në parlament. Kolegë të mi duhet i bëjmë ftesë të gjithë qytetarve. Të dalin votim, i bëjmë ftesë edhe avokat Lulzim Bashës. Ti thot njerëzve, dalin votim dhe jashtë kur zgjidhja. Ja kur zgjidhja. Kryq fletës votimit dhe le ta provoj Edi Rama t'i vjedhë zgjedhjet. Do të psoj atë që i tham në qadrën e Lirisë në 2017-ën. Pastaj unë do të them që hajtë se duhet falur edhe Lulzim Basha për ato inskenimet, momentet caktuara, ose vartës ti mesajet e egra që solën në telefonin e kujtim gjuzit. Do t'a falë, pastaj se s'm ka vra, funi fare, unë kam falë ata që m'kan vra. Ata që më kanë realizuar tentativën për vrasje me 2 vjetorë, për shembull, si që është rasti Ilir Metës edhe Ilir Gjonit. Tani, përveç të e që do të votosh... I akuzoj për 2 vjetorin në Shëngjin Lesh. Sigurisht që do votosh për shkarkimin e Ilir Metës. Opozita e re, do votoj për këtë gjë? Absolutisht, vota ime është për shkarkim. Jo vetëm të ndja, po të tjera të opozita e re, the. Janë 100 votat, sigurta. Ja, do t'jem këtu në prapë, se ju do të më thrisni prapë, nuk do një 100, tani një 100, 100 s'fund t'jem, po janë 1094.
Do të ikë lirë me ata. Mund të vinë ato se. Po do ikë se s'ka shans tjetër se ndryshe i bëj që kryeministri të ri deri në 2021-shën se ka 74 mandate, 24 mbjetura. A mund ta mbaroj? Largohet Edi Rama, më thatë mua. Po pra, po largohet, po duhet një vakancë. Duhet bëj një pushim diku. Ku bëj pushim? Ja e bëri Ilir Meta pushimin 2 vjeçar, edhe ishte gatër vriste veten, si alende, fal. Thuajani popullit që kujtim që do të ikë dikush, do ikë Ilir Meta. Po, dhe Edi Rama çfarë ndos? Kalon president. Po, e thonë që brenda njerëzve shumë të afërt e kanë shumë dëshirë që e ka ëndër të bëhet president si Vučić. A desh e lajmin? Do bëhet president të Edi si Rama. Si Vučić, njësoj. Largohet Ilir Meta dhe largohet Ilir, po Ilir Meta është i larguar nis komisionin e tij. Po ky kthehet në Republikë Presidenciale besoj. Nëse do Republikë Presidenciale duhet të shkojmë në nga populli. Maleo, duhet të shkojmë në votim për një, pra nga forma regjimit, jo, po pritë se s'ta falu. Kjo populli shkon në votim tani, shkon 100%. Edhe unë jam monarkist me bindje. Duhet të shkojnë në votim për zgjedhjen e formës së regjimit. Një. Votimi i dytë është zgjedhjen presidenti nga populli. Po humbi ajo. E bëri Sali Berisha me Lega Zonë. Jo, jo, nuk ka humbi ajo. Është vjedhur. Jo, jo, jo. Ja, po tani vjedhë këtu në Shqipëri. Jo, jo, jo. Po tani për ditën do të votojmë në formën e regjimit. Pikërisht, ju jeni njeriu që e dini shumë mirë që atje është fituar 62.2%. Thuhet, mendoj që u fitoi ajo, nuk e di se unë kam qenë numërues tani. Mendohet apo? Jo, thuhet që ka fituar mbreti. Atëherë? Po, ja kanë kaluar 22 vite. Le të ribëhet prova. Po Edi Rama kalon. Po mund të ribëhet prova kur Edi Rama mban me reformën e Ilir Metës, ti thua kalon automatikisht kalon Edi Rama. Po. Po ka dy zgjedhje këtu tash. Ka dy zgjedhje se ai normalisht mund të zgjidhet me 71, po s'është i besueshëm. Edi Rama me 71 vota. S'është i besueshëm. As me 74, se ne thamë në fillim që ka 74 mandate të vjedhura. Po votat e opozicionit do t'i marrë aty? O të lutem, atë Edi Rama nuk do marr vota aty. Ta shohim atë. Pritje, ta shohim atë. Po si që ka shkollaj me. Do si do të mira, jete do të. Po pse vjen Taulandi aty? Për çfarë vjen Taulandi? Aty te kafja. Ç'a thot? Ç'a thot Taulandi aty? Me këtë pazar po bëni. Jo, s'është pazar. Bised, po pazare se. Jo, jo, pazar. Ora 12 tani ne gatrohemun. Jo, jo, pazar, dish do të thot pazar. Del bazar me ble diçka, ose kam dalë me ushit atje. Unë ta thash fillim, unë ta thash Taulant ballë sa hapur. Ti o Taulant nuk ke aq para sa të mblesh mua, meqense doke me mble. Po. S'ke aq para. Se çdo njeri ka një çmim tani. Po patjetër, çmimi im është shumë i lartë. E di sa i lartë është? Sa shkon. Se nuk ka çmim, nuk mblen dot. Ky është çmimi që kam unë zot i rakipi. Nuk më blen dot. As mua, as disa kolegë të mia. Edi Rama s'ka njerëj pa bler këtu tani. Edi Rama mund të blej gjithë dynjan. Si që ka bler votat. Se kështu thonë gjithë, ma nuk në ka bler thonë. 24 mandate, Edi Rama i ka me shkelje kushtetuse. Ka bërë thirje policisë shtetit 2017, merëni mushti kutit, boni vota për partijin socialiste. Jo drejt për drejt, po duke shku shpim shpi, duke që du, duke blen burim, ose duke intimidum burim. Në regull, e thamë këtë, maroj. Edi Rama tani djenin time, sakt, ka vetëm 50 mandatet pastra. 50 mandatet pastra. Po këto 50 mandatet pastra vinë si pasoj e asaj që quen zgjedhjet administrative, leti lejer komplet bashkit Edi Rama dhe partia demokratike, dhe leti me zgjedhje të lirat, barabarta, duke ndryshuar, kodin, zgjedhor, dhe ta shohim se kush fiton. Ta shohim se kush fiton. Tani ju do krijoni në një forcë, po e pozita e re këshu. Opozita e re, unë kam pas ofertë nga Zoti Adriatik Alimadhi që di bashkojmë grupit të Zotit Adriatik me 8 persona. Nuk jam bashkuar për arsye se aty ka jashtë doktrinës konservatore forca që janë të pakicës linguistike. Si linguistike? Minoritet që i quni jo. Unë i quaj pakicë linguistike. Gjusore që unë fare ti. Po mirë gjusore, po edhe linguistike është që i bështë. Është Shqip. Jo, më Shqip, Shqip është. Ha pra, tash nuk do thrasim profesorët mon tubën sa herë bisedojmë bashkë. Sigurisht, sigurisht, po që ta kuptojnë dhe popullit. Le ta kuptojnë, pakicë gjuhësore. Pakicë gjuhësore. Kur ka atje 4 veta të pakicës gjuhësore, 4 me 4 nuk mund t'jap votën që të kaloj dikush nën kryetar i grupit parlamentar dhe unë t'ja bëj votën 5 ati. Pra, praktika konservatorë shumë skrupuloze në dhënien e votës. Dhe ju më thoni mu të bleni Edi Rama, ku ka shansa Edi Rama me mblemë. Ma të blemë. Po si mund mblemë, unë i them tjetërën, shqyqyr që ke disa vite që u largove nga mështetja e fort, ndaj LGBTIs. Dhe ti zvesh më qitjane, se ty nuk të le zonja jote. Me qitjane e ke përdit? Po leqa qitjane janë tuta ato, si janë qitjane. Po të ashtë tuta sportive. Po erë qitjane, erë tuta të anetë.
tutat sportive, lutem, zotë Rakipi, unë jam edhe ishë futbolist, nuk jam shu i letë fare. Po, nuk po të them, pra, pastaj. Po e shveshe fare atë, pastaj, se a i qitjanët. Po se shveshe fare, nuk e letë zonja vetë i veshë qitjanët, e di pse? Leta t'ja lem mjekve se kur t'vi doktori që këtej që do të shërhot, e si arën doktori më mirë këtë frazë. Pra edhe njërë tjetër, ishim ke 24 mandatet e intimidume edhe Edi Rama ka shkelje kushtetuse. Po shkeljet e Ilir Metës ishin disa herë më të rënda pra ndaj është të gjëndje. Unë i bëj ftesë Ilir Metës që t'jap dorheqen, noshta edhe tani, duke na dëgjuar ne, dhe vetët e LSI-a, ka nevoj LSI-a për Ilir Metën. Ka nevoj, ju e dirë të gjithë. Po. Do të shumë rëndësishme d Mund të jemi anëshëm, në asnjë rast. Ja. I sinqert siç ka marr ditën e parë. Më ke thirrur këtu zoti Rakipi, fal. Me datën 7 mars, besoj 7 mars ke thirrur këtu. Dhe me 8, përsëri me 8 maj kur kam marr mandatin, përsëri kam qenë këtu. Jam edhe sot pasi 10 ditë më parë më the, kujtim do erë në studio. Po të kaloj 11 ditë. Po të kaloj 11 ditë, un them zoti Rakipi, pse se ma fjalën? Po po. Edhe ti e majtë sot do jam studio me ty. Tani Pyetja ime e fundit është kjo. Po. Kaloi një gjë kohë që opozita e re është aty. Po. Edhe opozita që kanë dalë në rrugë kjo tjetra. Po. Tani në logjikën tuaj, në perceptimin tuaj, cila është më mirë, kjo opozita që ka dalë nga parlamenti si forcë, si fuqi apo ajo që është aty? Opozita që ka dalë nga parlamenti është çakërdisur dhe ka çakërdisur pikërisht Monika Kryemalli. Monika, dhe. Po, ajo e ka. Ja e qa kur disi sot, nuk di qa të bëj djelen tani Lulzim Basha. Ti aprishi zonjës Monika, a mos ti aprishi. Por ju, më duke se harroni, po unë do të apërsëris. Një zonjë di brane e përsëris, kur janë 100 burra që gjuhen pushk, po kaloj aty pari, heshtin 100 pushk, qa të bëj Lulzim Basha? Do me thënë, Monika ka heshtur... Po heshti e Lulzim Basha, nuk doli me familin ati heshti, se ishte bo gati me bo... Se ti thua Monika e pengojë? Absolutisht, është zonjë e Dibrës, nuk është e letë. Ajo ka komandu malcine skraparit, edhe nuk komandon do të Dibranin e vetë. Si e që në përmëndi këta? Si e që në përmëndi këta? Se në të thashtë, mos e bërin këta, ma të uajtë. Kush janë këta të uajtë? Ambasadori Anglisë, thua ti Palmeri. Ambasadori, ti jep këshila diplomatike, ti jep këshila diplomatike. Të lutëm, thot, qiko, je vëndantari NATO-s. Nuk mundet presidentit të dalë të thot unë ngrej ushtrinë, se duhet marr leje të shefi i shtabit për gjithësim në NATO, i cili nuk ndodhë të përdojt në Bruxelles. Zoti kujtim, të falenderoj shumë, ki ishe me mua për të tretë, njarjet do t'jen të dendura, do intensifikojnë e gjitha, dhe ne do kemi kohë të jemi përsëri. Unë të flasësh me shqiptarët. Unë të falenderoj shumë. Vetë personalisht, po dhe në emër të opozitës re. Unë në emër të opozitës re nuk kam tagër. Po do flasësh? Flas. Jo të kërkoj unë, mo. Për aq kohë sa opozita e re ka zgjedhur Unë e kam si drejtues emisioni. Po. E kam unë e di unë këpyes më valla. Ku kam besim unë? E drejta jote është kjo. Ajo besimin unë e kam te ty. Por ju nuk do ta harrojmë një gjë. Një gjë do ta harrojmë zoti Rakipi. Kemi thënë që sa herë ty të ndërpres fjalën Gramoz Ruçi, ti do bësh telefon dhe do thuash, zotë Rakipi, duat jem studio dhe ju e respektuat këtë që unë jam studio sonë të mirë. Me njërë respektuat. Herë tjetër, për sëri, nëse Gramoz Ruçi, apo kush do qëtë tjetër, të pengon fjalën, ti e... Gramoz Ruçi nuk ka pasur shansë deri tani të më ndërpres fjalën mua ty në mënyrë absolute se... edhe aje di që duhet të jabi lugari për atat 4 atin shkoder. Me kujtim Gjuzin, deputetin e opozitës re, njeri rëndësishëm në dhjitë e sotme, jo vetëm si ligjvenës, si ligjberës, por dhe njeri rëndësishëm, si që keni vënë re, në përmedia, i cili fjale e ti ka peshë dhe rëndësi të posashme në dhjitë e sotme, dhe në dhjitë që do të vjojnë. Dhe jo vetëm kujtimi, por e gjithë opozita e re, së bashku me majorancën e Edi Ramës, të cilët do të vjojnë të drejtojnë këtë vënd dhe të bëjnë ligje në ditë të arshme. Faleminderit që na ndoqët të deri në këtë orë të vonë të natës. Mirupafshim në emisionin arshme. Faleminderit.